Gjykata e Vlorës vendosi sot arrest me burg për tre të dyshuarit si autor të vrasjes së kamaririt në plazhin e Dërmiut dy ditë më parë. Ervis Zylfa, 24 vjeç, Altini Meraj, 35 vjeç dhe Miklovan Zymeraj, 20 vjeç, akuzohen për vrasje në rrethana cilësuese duke i shkaktuar mundim 28 vjeçarit. Ervis Zylfaj dhe Altini Meraj janë bashkëpronar të lokalit ku Iriu kishte vetëm pak ditë që kishte nisur të punonte si kamarier, ndërsa Miklovan Zymeraj guzhinieri i këtij lokali. 28 vjeçari Denis Vyshka u gjeti vrar në plazhin e Drimadhës, ndërsa pak orë më parë pronari hotelit ku punonte Vyshka kishte denoncuar humbjen e një shume parash. Ekspertiza mjeko-ligjore do të saktësoj orën e saktë të vrasjes së tij, por nga hetimet paraprake ka dyshime të bazuara se 28 vjeçari është vrar përpara se në sallën operative të denoncoj humbja e shumës prej 500.000 lekësh, theksohet në njoftimin e policisë. Denis Vyshka nga Elbasani u gjeti vrar mëngjesin e 14 gushtit në plazhin e Drimadhes në Dërmi. Ai ishte goditur me mjete të forta dhe trupi ishte hedhur rreth 300 metra larg lokalit ku ai deri një natë më parë kishte punuar si kamarier.